Drama të mbarë. Ora 8:00 në Esti, gjithmonë jemi fix live në transmetim drejt për drejt në Ora News për ditë e re me Bjonden dhe Brunin dhe me si mund ta fosim. Se si ai gjet do termin e dur. Me Lusin, po çlidhe ka Lusi me emër. Edhe Lusi është pjesë e jona sigurisht gjithë operatorë. Dhe me Pussycat Dollsin. Dhe me Pussycat Dolls, po, tamam me Pussycat Dollsin. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, kudo ku ka shqiptar, mirë se erdhët në Radio Televizionin Ora News dhe mirë se erdhët në ditë e re. Një ditë e re është në fakt. Edhe për sot ne ju urojmë një ditë të mbarë, një javë të mbarë. Shpresojmë që të gjitha objektivat që ja keni vënë kësaj jave të realizoni deri në fund, e mbi gjitha dhe kryesoria shëndeti dhe trut në vend. Sot do të jemi me sigurisht me larmishmërinë që e karakterizon ditën e hënë. Në orën 9:10 minuta shpaloset talenti i një djali i cili e qan horoskopin. Në fakt, unë dje në Instagram kam hedhur në storyn time shenjat që vini në dashëri. Ti e vjegjeresh përfundimisht. Unë jam shumë e sigurt, sepse i pari që dashuron dhe shpejt ishte Gaforia, dhe e fundit ishte Virgjeresha. Pra, ju që zbien asnjëherë në dashuria, po që binin më me vështirësi, e në fakt e njohë këtë tipar të vetestime, kështu që e besoj. Do më thënë, duhet shumë gjëra për ta bindur, kjo është ideja. Ndërsa para me i ishte akrepi, do më thënë, edhe akrepi në ato ujra si puna ime është paka shumë, kështu që i përshëndes dhe akrepat fort, mi më gjes e di që ju ka munguar ja ku jam prap. Tani, artisti ditës, sigurisht që do të hapi ditën e sot, me sot jemi 18 qershar. Ua, Geri. Po ikën dhe qeshorë. Njerëzit bëjnë pushime, u kynë nga pushimet. Mandi, shtu e mund sa duash ti, po... Ka marru javën e parë pushimeve njerëzit. Iko, dy javët e para. Një javë, përshumë, kam parë njerëzit, kam shku, kam bërë një javë shën e parë. 50 ditëshin e parë të qeshorit e kanë mbaruar e kanë mbaruar. Prite, prite, se po vjen, ne ndërkohë të qëkaj. Do na iki vera prej... Ne do qëkajnë të klipi i parë e do të kthehemi pas pak. 18 qershor, ora është 9:06 minuta, ne jemi sërish... Shif me bishtin e syri... Po pritë përse e bëra kësha. Ne jemi sërish live në një transmitim i cili zgjat deri në orën 9:50 minuta. Sigurisht që nuk jemi vetëm, ato nuk e kemi parë për dy ditë, kemi parë ato storet që poston, pra ndaj të gjithve që intereson të shojnë të përdiqme ton. Jemi në Hermes Nikaj, Besmir Metani dhe Dejana Viz Shabanin vetëm në Instagram, ndërkoj që unë kam pak ditë që kam hapur Facebookun, i bëjë thiri të gjithve. Po, në dita 4 muaj pushim kotë, prap dojmë bjusë, nuk është të me intereson, nuk kam shumë që e Facebookun. Në Facebook bëjmë një thirrje e kështu, nuk e kam fare për njerëz që nuk i njoh, janë vetëm për miqt, prandaj të gjithë ata që duan të shohin përditshmërinë time është në Instagram. Mirë, shkojmë dhe lidhemi me Baçiboçi Stambot, të sfidojmë Baçin, ai që nuk e di i çfarë. Amat lexoj çka do titulli sot se kam shumë nevojë për lajme. Në vërtet? Baçi, Ozema, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Hey, good morning everybody. Hello. Hey, good morning. I'm famous. You're very famous. You're very famous. E ditë të këngëve me F, I'm famous. Si? F, I'm famous. Yes, I'm famous. Si është fjala F? Pak volum të zogut. Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithë shqiptarëve ku do që ndodhen. Jemi në takimin tonë të radhës në javë të re, drejt për drejt në ekranin e Ora News dhe drejt për drejt me ditë e re. Nuk kishim si të mungonim edhe sot pra për ta nisur javën bar me shumë. Si që e ke sot që ke zjarë fare, si me shumë pop normal, normal, jam turbo, ja shada, ja na, mushe, mushe. Ose, ku jeta hongësha. O Dajan, ja bërë një shoqja ime kur knoke ta lavaja, ku jeta hong sha pi, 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 po e dise, për sënduam në përpërtale për këtë pi, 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 të. Qëfar do të haja jo të ashim me këtë përpërtale? Edhe fillon të ajo, o ja sha zogu, mushe, mushe, edhe tha pasaj, o ja sha mami, e zbukuruat ta lavan. E një prasit nuk e kuptoj, se s'mun të afëtë robin mikrofon të, o të hong sha pi, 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 pi,
ajo në këtë rast do të hajë diçka tjetër. O jasha mami e zbukuruat tallavan. Se ti ma dinish me mamin tallava. A si? Se ti ja dinish me mamin tallava, pra ti. Jo në fakt. Ti ishe si puna sa çokoladrës si vezë me lodër brenda. Ka dhe çokoladë, ka dhe vezën atë lodrën. Ti je lodra në këtë rast. Po, po, normal, normal. Ti e kënaqësia e të gjithëve. I futi një popo se s'është se... Normal, mu shajte. Oh, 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 ta hong shasë. O zogu, po që ke filluar makinë e këtuar dhe mua këtë popon. Nor, e, o zema, pa futi një mund jetë letë a gotë se shkurt. Shiko, si mund jetë letë i kam futur shikur kam vënd dekolorantin e parë në kokë. Sa mi... Vje kesh, mos ma hish me rritën. E, pse ke lyf lokët? Dhe kam përgjën më të mirë në botë. Po, po, i ka lyf. Ke lyf flokët e? Po, po. Jo, jo, flas. A, që atë herë. Unë kam përë për erdë parë, diku 19 vjeqe. Digjo shpirtin tatë, unë do të them një fjallë të urtë. Sot digjo shpirtin tatë. Sot njëra, një mikja i me një këmshie. Po, kadare, jepi. Digjo këtu gruje. Kadare. Gruje, digjo këtu. Që ka papin nga gjurë kartë. Shakespeare i dhoni dhe pak është. O gruje, digjo këtu ta hongë shastynin. Thot një mikja i me një gruzon jeton Australisat. Në i hero, gac, duhet me futi menjet let. Pra, e dyta, hap krahun. Pra, duhet hapim edhe krahun në trafik dhe treta. Më i madhi, i hap rrug më dvoglit. E thot prap kjo, bisha nga Australia. Këta mos e harro, pra, më i madhi, duhet ja hapi rrugën më dvoglit. Po si të harroj këtë unë, kur unë e kam praktik se për her të hap rrug. Pa. Mua të më këthehet njëri ashtu, ja vëtë mbathurat në kokë, unë nuk ndjeva. Ka shumë shprejnë e hapi rrugë më të madhe për më të vogljeve, se tje e radhës është hapi rrugë budalajt, ose hapi rrugë gëmarit. Bravo! Unë për shumë një budalajt që më hapë një rrugë. Bjere dorën, dhe budalajt duhet me i hapë rrugë, se budalajt na. Po, pastaj për shumë peshku madhë, e hapë peshku në voglë, ose i madhë ja fut të vog që jo vetëm zonja nga Australia, të cilën e përshëndesim, përshëndetje speciale, respekte nga zogu. Duke juruar disponin dhe artim samatim. Se tani në ora në Australi duhet jetë 4 e pas ditës. Po. Po. Që sa diferent? 8-9 orë. Ska gjë, ato ka Australia në ndike në përmjet YouTube-it edhe i falenderojmë të gjithë thjesht ma hapje mojë. Ndërko, Diana, do t'kallojmë pak tek shtypi, tek të përdiqmet, edhe përdiqen e sotë. Shtypi shtypin, zogu. Shtypi ta shtypi. Do t'a shtypi mirë shpirtihim. Ndërko, shkojmë tek tema. Rruga Arbrit Rama prezentoj projektin. Dibra fillon rrugën, jo si Saliu. Ua, i ke pare? E pash kjo përja hitë e fajsalës, kjo është njëshi për zotë me video 3D, është njëshi, disi për projektet. Po, përja, shofin të shi do shofin, oti besi. Me video i qanë, nuk di që të them, i ka bërë projekte ylli, i ka bërë gjitha rrugut, projektin e jugut me video, projektin e veriut me video, gjdo gjë me video i ka qarë. E pash i pahith e fajn sales, jo nuk bëri atë, jo s'bëri këtë, jo me më thetë thash, ndërko, po shkon mazhoranca, 84 vota, me ikjet edhe nga LSI, deputetet e Idrizit kalojnë në kratë të Ramës, zyrtarisht tek më të mirët, partia socialiste në faqen 4 dhe 5 në gazetën tema, ndërko një shkrim nga Alfred Peza, Eureka, është turizmi, mos sumbasi më kothat, në faqen 8, ndërko, Gazeta Austriake Semaforët si janë një shilë për Edin e Kuqë që dëshiron të vazhdoj të luftoj pas i thotë si s'ka asë një alternativë daj bëhe. Që gazete ishte kjo, mishra fjallet? Kjo është tema, ta shi e hoqa tema dhe shi e kjo integrimi. Kanë si e o tema nësot, është, o Dajan, vazhdoj ke integrimi apo ke mapo? Ku duar zema, ku të duar? Hajt ke integrimi, po shkojme që kemi pas dhe këto të kësajdës, se isem se të tash s'ka lidhje. Se kështu i mbajnë me atër e s'ga lidhje në bajë. Unë ti dhe besi e kemi nëzirë në shqitje votën tonë. Bravo. Dhe bashkë me nesë, sigurisht... Nga sale? 50 euro e kiti, lale, se unë me Dajan e kemë thëmë të premten... Ej, unë babajullje, nga 500 euro, 500 milek. Jo, jo, ne unë me Dajan e kemi deklaruar në dyshe, se unë se shes për i ditë, unë du rogë mujore për atë votën. Halal të bëmë sotë, se salarë me zanë, unë e ujtë shumë. Jo, me jo se janë në drafalas, më beso mua. Po së shefa i, se du të shofi muajnë e parë, baroj zidhe muajnë e dytë, nuk të shef më. Unë jam i qikë më me këmë në tokë,
edhe mendoj që 500 euro shkoj vete do marrë edhe një 2-3. Po, bëj marketing goj më goj me 2000 euro në muaj, pik. Bravo. Ashtu dhe. Ndërko dritë, revolta e politikë. Unë rrje, rrje, zhoma të dhe qërë. Unë dhe jarë, si që të ne të bënim bla, bla, bla. Si s'ma preoj. Ne, bëj, për në një parti, ne bëj, vo, ne bëj, është të bërë. Ndërko puqi nuk je asë një cent për teatrin. U, o zogu ke dit linjen me 11 korrika? Ui, e rrit dit linja zogu. Jam këtë jam gjithë dit linje, më mi po shtukem kushën në bëjtën qokat. Qokat në mbytën spoiler. Kame dhe gjoba të rënda, vla. Ne për jemi se da djegim, Dajana, përfundimisht. Do marim shampajnë në studio, do t'a lagi me shampajnë. Zogu, unë kam pas një, po e piva, fajnë. E, brënda mundësive... Një shampajnë me florit. Brënda mundësive, unë e desha pushim... E, unë e desha pushim brënda mundësive... E, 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 bëj një talerit, unë e di që t'i zonë pisho. Po qave 5 minuta pa pushim, do t'a marrë e pushim. O shpirt, nuk ka pushim për asë njeri. Mori ja japun. Ta një sekundë. Shkojmë pak të lajmet urbane, shkojmë pak të lajmet urbane. Sa bukur që qanë, pa, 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 pa. Zogu, si e qatit qame se qa njeri. Ja maestra. Je maestra. Zogu, kam një gjë të re për ty. Hajt i shala. Me që jemi dhe të shenja të horoskopit pak më vonë, se pash një... Sa ishtë? Jo, jo, atë tipin që të regova. Renditja e shenjave që bihen në dashurim më shpejt. E pash në story, ti ishe fundit, maestra. Ashtu. Po, kusë ti i pari, maestro. 12 shenjat e horoskopit, zogu, të 12-at bihen sigurisht në dashuri. Po. Por ka një renditje për shpejtësinë e rënjes në dashuri. Gaforrja është e para që bihen në dashuri. It's the first. I dyti vjen peshqit. Peshqit janë sensual. Me thënë drejtë nuk e ti, më pak qenja më gjisim, 2-3 shenja më gjisim, ato rri. Peshorja vjene treta, në faktë në shenjë të dytë peshore në kam, po shqy zotin nuk më funksionon kjo. Demi vjeni katërti, Dashi i pesti, Luani i gjashti, Binjakët të shtatët, Binë dashurim, mi me satarije. Britsjapi i teti, Ujori i nënti, Shigjetari i dhjeti, Akrepi i 11, Virgjeresha e 12. Dhe i 13, Hermesi, hapje mbyllje e dyrës pa limit. Nuk bin dashuri kur, do vetëm lek, respekton punën. Je epizogu e ke titani sa. Pa tjetar, ndërko, në fakt do t'kallojmë pak, pa humbur kot e këfundjava që janë pasi ishtë, ajo nga qëfaru karakterizua, qëfaru dominua, a pati plaçkitje, ferje, a pati zënje, shkurdje, ekstejshënash, pra do t'a zbulojmë pa humbur kot. Mund themi se ka qenë një fundjavë, Dajana, përgjithsisht e qetë pa këto problemet, kjo përshkak edhe të kohës si ka qenë me pikpyetje, një kohë mashtru, se shumë njerëz që u prefën për plazh, për jugë, më the thash, nuk patën mundësi të shkonin dashnia ime, pse do thoshte pikpyetje, përshkak të kohës keqe, në fakt nuk e kanë marrë rrugën, janë prishur shumë plane, që është e vërteta, por nuk qefin pra o, e kanë bërë. O, ti sishëm e në i resort i ftuar në i gjë këshu speciale këtë fundjavë vermës? I më dëgjomua. A ishe pra ti për hapje resorti. Se pra specifikojnë. Kush kënti ka hapje? Ka hapje, kupton. U, se ma kujtë, di gjokë të tashi. Ti, Dajana, i eftuar specifikojnë. Di gjokë të tashi. Aha. Ha më mëse 5 erët e dëgjohë këtu se për ty për dëgjohë. Pritu tashi. Unë dje isha ke mamica në bazita jam depilu jeta. Pa. Pidjer? Afroje që ta shofi. Zduket jo, gre, gre. Unë i dua meshkuj të pat depiluar zonë, jo, kam të në qitere. Jo, nuk duket, gre, gre, bluzën. Depilu prapti, qatë të mund. Po nuk duket, më gre, bluzën. E shklyve. O zoke hape bluzën se me zori ke blen grien nga poshtë. Ka gjëse i lanë mami, po hetje. Po shklyve për cilin e ka lanë. Je shumë bjonde, grien nga poshtë. E vajta djetë e mamica shqiptarja të anjeza. E ta shqit i motra ime në Korriku hap ka një resort shumë ashtu, a kupton? Shumë ashtu si. Me buj, me pjesmarjen, po, s'ka lidhë. Me pjesmarjen e shumë personajëve publike dhe jo vetë. Edhe ne të dy jemi special, është dhe goca vogël.
Thuj Dajanës ta mamita që ofroj po, me dhe dado. Ej, kemi dhe dado, o drit, kemi dhe dado. Se një farë. Mere bebin, se ne do bëjmë qef, do hame, do bim plash, kemi dhe dado. O zogu po fmin e li me mami ti mu, se se li me dado atje. Se ka në mëndja akoma. Se? Po pse është puna jote, zogu, që i bën i nxirë jashmitre dhe i le të dalë. Ja, zogu, unë me vërtet nuk kam qenë gati për të bërë nën, po jam shumë nëna bisha. E di, dëgjo shpirtin tat. Shumë gjëra në jetë ndodhin të vinë pa planifikuar, po pra. Kanë gjërat më të ti e fitove, je më e lumtur ambo të gruje. Si po, je më o, ej, mos u bë kur pishman, je më e lumtur. Nuk jam bër pishman, këtë po të them që jam një mami shumë më e mirë, po hyte mamit posesive, nuk jam shumë mami liberal. Sa më shkojnë mua bebat e vegjël, si ma e. A e pe? A e pe? Edhe fëmijët. Të kërkon të goca, ato është gjagji zoku, gjagji zoku. Si më ka njoft goca, bje nu... Jo, zogu, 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 o! Jo! Mua thjesht më desh një orë për t'i shpjeguj që ti si e gjagji zogu, je thjesht zogu. Miri the, pa të isha unë, e të kërci këtë e unë makina besë, shifte goca këshu. Po normal ka thënë ç'është kjo butolla. Ky ja bën tek kështu. Ai ishte unë se Xhelino. Ishte u tuk në beta. Shifte që i thashën, bjerja dorën xhaxhi zogut. Ok, it's a dessert best gift knows that. Mos mik nga plani, mos mik nga plani. Mi që dhe i gati vjetë nuk majnë me. Jo, jo, doja ti të regoja. Pra, Denis këthekte, unë këtu, edhe gotë. Ne do hecë të dy gjithë nozë, serbes, serbes. Edhe kjo, kjo që hitë e kështë hapat, kështë kjo, gjithë kapriqo si puna ime, a maestro. Pa, fix, maestro. Zogu, po ku bëhet kjo hapja resortit një? Drit, dhe i gjamë ma këto. Qa qyteti? Nuk je zë. Nuk ka zë, Zogu. Dhe ku s'ke zë, s'është pa gjë. O, më tashi se s'ke zë, një sekundë. Një sekundë, Zoku, pa panik, pa panik. Ta mbajmë neve, oke, pa tjetër mirë. Ta mbajmë po si, si e mbajmë ne se mba një ritha. Ne ndërkohë të dashëmish kemi sigurisht edhe një temë për ditën e sotme, por nuk mund të mungoj as falënderimi për kafen më të mirë në Treg. Kafja më e mirë në Treg sigurisht për ne, na shijon shumë, na zgjon mirë, edhe e falenderojmë që është pjesë e ditë e re, kafja Segafredon. Një shije dhe një aromë pakrahasueshme nisë ditën me një kafe të mirë, edhe sigurisht ne ju ofrojmë edhe këtë makineri ekspresi, të cilën mund ta bëni tuajën, duke bërë kështu, për vetëm 999.9. Yes. Si ato, se më duken ato të le qa quen ato. Mund ta bëni tuajën në çdo zyrë, shtëpi, kudo, ku ju, jetoni dhe keni për disë rejnë tuaj. Përfitoj tani me 500% ullje nga 1 milion lek në 2.000 euro. Pripit, do bësi ato gocat e promocionit. Ti bërën për 999, unë jam. Alo, zogu. Përshëndetje dhe njerë. Gjagji Zogu. Përshëndetje Zogu. Gjagji Zogu. Më t'i gjonë. Ja kur Zogu. Gjagji Zogu më t'i gjonë. Si më t'i gjonë? Alo, Gjagji Zogu më t'i gjonë. Okej, si vjen zëri puqinit. Alo, Gjagji Zogu, po më t'i gjonë. Gjagji Zogu, e. Gati? Gjagji Zogu doesn't exist. He's very famous. Yes. Yes. Ani? Po të t'i gjonë shumë mirë, më së pesha ka. Jepi Zogu. Pra. Pra, Dajana. Kë praja këti është vdekje prurëse. Po tha pra, vjallia vion me... Kjo ftesë shpirti, Dajan, ka ardhë për ne të dy. Jemi të dy shumë special. Po në qa qyteti, pra, qyshe deti. Po në qa qyteti, pra, qyshe deti. Po prit më i dritë, se si jam i trash, se o të të sqaroja. Pse trash duke mund ty? Ojo, mos i me punët ka daj, ka daj. Zogu, kur ke atë Denisin kameramazi, shumë e kod, po. Jo, s'ka lidhje. Ka janë ca gjera që s'ka lidhje, thua. Lidhje, por janë shumë të bukla ka desh. Se kur është a i tropojani im. Për të verifikojmë pak nëse ka apo s'ka lidhje. Hajde, jipi Zoga, ha, ku hapet kjo? Pra, o dhime. Fjallë, kjo hapet në Vlorë, dashnia jem. Firma, ftesa ka ardhur për ne të dy nga mjekja estetiste a një zabina që ke shumë të falja nga Tironësia jonë. E projt palpoqes. Do me thënë ti duhet shkosh me Dajanë, thua. Unë, Dajana, jo, tha ta marri dhe bebin, më tha mua, djesë është problem. Po, ti dhe këtë do marrë është ti me vete? Unë do marrë dhe qofin, dashi. A, Dajana, vdes të bëj kameramani. Do shkojmë të gjithë me një makinë, do të ti. Jo, Dajana nuk bën kameran, Dajana është regjizore. Regjizore, ja, e di që atë bëna, e di si vje purë dhe ta, po, me thupë. O, Dajana, regjizore e që ja. O, drit, unë me ndova që të shkonim gjithë me një makinë, a kupta. Po, pa tjetë, se s'ke makinë dhe kupta veti.
po t'je thuje, më shmirt ku qëndro për... Me makinën tate të madhe do shkem gjithë një. Unë o njerë që Vlorën e kam dhe pik dopë, do jem se zbën. Si ku i thuvë Vlorën, zë se këtëna uaj. Dijoktu, mere dhe bebin, se kemi një grua 60 vjeqe që do mbanja 2-5 vjeqe. O zogu, shishir zotit e kap mamin gjallë. E mirë. Are you kidding? Mirë, jepi asaj aty, pa hec. E mbana ja për bukur. Se si ta mban nëna jote, nuk ta mban kur po. Pa tjetër, pa tjetër. Ku t'i gjohon, i jep... Dhe këto qa plani rrje, pas kam po për ty, apo ja? Se ta e qa filmi? Po t'ja, njep shu që i të mbë. Karburanti i këtë, makina i këtë, prit, prit. I pezjeqe, jo, për mamicën, jo. Jo, jo. I pezjeqe dadës. Ftesën, se ky është si muhabet i zërit të Rovenës, që Rovena Steva ka zë dhe nga reklama që i bëzë zogu zmiti zohet. Jo, mamica ka një estetik shumë të madhe këtu të rëndësishme. Por lëre mamico, po lëre të... Prit për një sekund. Se zdo bi mamica me ju. Po prit më është mamica. Dhe mamica më ka një mua në një panel. Bravo, keni qënë. Dhe vizion plusit. Dhe më thënë, ajo thjesht nuk ka numërin tim dhe ja transmitoj këtë. Dhe ka thënë zogu. Po kujta që do të shfrytëzoj ty. Pa panik. Ndërko, drita ime. Do të shkojmë pak pa humbur ko tek Gabi, tek Trigu, tek Gabi. Dheve në gjithi, ati këtë bluzën? Sa aty blinë të gjitha dhe mbëjnë këshu si dame. Jo, jo, aty blinë gjitha dhe mbëjnë si kur kanë dalë nga butiku i Parisit. Si është ajo kënë nga Madonës Shqiptare. Ati Niko ka rëndë, thëmë, po të ashime që se jemi, kemi shumë para, kemi rritë ekonomike 3.8%, 7% shënë si ka... E di si është puna, Zogu? Mire bëjmë, sepse për veshje nuk ja vlem fare të shpenzosh. Kam qënë një budalache që kam blerë bluze me shifra më ramenë të kotë palidhje dhe pasaj ngilja palekësho. Këto janë lëvizje që i bënë adoleshente dhe sigurisht piqesh me konë dhe nuk i bënë më. Tërko, si është e kënë nga Madonës Shqiptare, nga koma të koka, veshja 10.000 lek, rofsho gabë sa bota, Mahmet e këti. Por dhe mire bëjnë, por ajo që nuk më pëlqenjë të femrat Shqiptare, është që janë veshur aty ku janë veshur dhe mire kanë bërë se se cili e di vetë gjepin e vetë, dhe bëjë si ku kanë dalë nga butikun blok, nga butikun Paris, e bloku zërë një sojë. E, gjithë këtë Gabi me kokë shu. Jemi shumë dhjezje bosur edhe bishtin për pjetë. Atere, me qënë se Ermi si është në pozitë, o Ermi, skriu pak skit që do të kameramani? Regjia, këtheu pak më mbrapë, po këtheu dhe pak rëtullo, rëtullo mbrapë, bravo. Sepse kur ti hynë kështu, publicitetu vjen ma gjishëm në ditere. Shkeni edhe synim. Bashkë, e mestina në verës nuk mund të mungon të një teme tjilë që ka të bëj pikërisht me tatuajet. Shohim që është jo një mani, por edhe një knajsi më vete që dikush të bëj një dedikim trupit të tje. Quaj dedikim sepse në qoftë piktur, pravizatim, apo një shpreje tjilë e bën që atë person duke e para të tatuajë në trup, ta kujtoj gjithmonë. Unë kam qënë në fakt gjithmonë kundra tatuajëve, sidomos të femrat. Mendoj që femrat janë shumë të bukura pa tatuajë. Me gjitha dhe ka shumë femra interesante që u shkojnë pa fund tatuajët. Madje edhe kur kanë bërë shumë tatuajë, kanë njajnë shumë letemi të veçanta edhe në stilin e tyre. I vetëmi tatuajë që kam dashur të bëj unë besimi që jemi të kjo, është që në një periudh, jo e euro, si bje poundit, po në një periudh, jo, ose thjesht, e kisha të bëj, unë do bëj një bankomat ku del karta. Jo, nuk do bëja këtë, por Alban Skënderaj bëri një këngë si Duart Lartë, tekstit e cilit mua më pëlqeo shumë. Dhe pjesë që më pëlqeo dhe më shumë ka këtë tekst është dhe kur bie, bie në këmpë. Në fakt, jeta të rëzon shpesher, edhe unë kam arritur falzotit madhë që të ringrihem gjithmonë në këmpë. Kështu që mendoj që ajo te, ajo tekst, ajo shpreje në këmbën time këtu diku të kofsha shumë hodhë, shumë bukur, do shkonte pa fund dhe kur bie, bie në këmpë, se më karakterizon. Jo, në tyti, unë t'i kam shumë qef këto. Yllat kam unë, po këto këtu. Yjet. Yllat. Një yll. Yllat. Disa yje. Jo, nuk është bërë me yje.
Janë ylla. Nuk janë ylla. Ylla. Ta shpjegoj pse janë ylla. Po jo në jo. Atëre jo në. Edhe ai unë nuk kam elektrisë gjuhës atëre. Shiko pak. Për momentin. Tu. Është shumë bukur. E ke parë? E ke ti aty? Po. Pse s'ta kam parë? Kam gigant këtu. Nuk kemi qenë në plazh bashkë. Po. Zogu, do shkojmë në plazh bashkë nesër. Ai ka një flutur dhe di që ka edhe një tatuazh në kishtin e dorës. Ka bërë një flutur, ka bërë. Po, kryshin e ka bërë. Po, ka të stampën aty Maori Traditional One. Tre në një krah. Yes. Edhe flutur. Zogu. Po, dashni. Ka më shumë, ka më shumë. Shpirti, sa tatuazhe ke ti? 7 tatuazhe. 7, shikon. Ua, po pse? Po, pra, ka të fshehura një pjesë. Janë. Na i trego pak zog tani ke i fluturën te qafa. Ku ka të dora yllat? Një. Yes. Një, që s'më pëlqen fare, ta them me kështu domo, me bindje. Jo, më se këtë pëlqen gjithë bota. Tatuazhet e qafa në mua nuk më pëlqen fare, më duken shuli.com, nuk e di pse. 2. Prit, 2 çfarë është ajo? Prit. Prit mos lysh o erë me sulun gjuj, bravo. A, Chelsea Soli, sepse donte të bëjë këngëtar. Po. Jo, ka qenë pjesa vitet kur unë kam pasur marrë me balet me fillimet e mia prej moshës 18 vjeçare që unë vendosa ta bëj Chelsea Soli, ç'është e vërtetë. 2. Sa lidhje pas ka kërcimi me Chelsea Soli? Aha. Pra 3 yje. Yje. 3. Pse 3 yje, zogu? 4. 4. Ç'është ajo aty? Të gishti, mesit? Kjo është një pupël zogu, një gjethe zogu. Një pupël zogu që të letësoj dhimbjen. Pra, ju are the best gishtit. Pip the rest, ti bie, se ti vendos të gishtin shenjë në gishtit, që i përshëndet gjithë me pupël. Po, jam bëja, se se kuptove, fare. Êshtë për të letësuar dhimbjet, pupële. Po, kjo qarë është? Dhe, tatuazhi i fundit... Qarë ishte ajo të para krau, zogu të luta. Hamo, ju du. Pak mikrofonin afer. Dhe gjokë tu tani. Po. Në fakt këtu un kam pas diçka, një shkrim që e kam mbuluar para një viti, desha ta bëja një kështu si kok ëngjëlli, por nuk doli komplet e plot, më kupton Ermesin, kjo do dhe një seancë që të dali tamam ashtu siç duhet. Kok ç'a? Një kok tigri? Kok ëngjëlli thash, kok ëngjëlli. Nuk doli, kam duhet me e bë një seancë tjetër që është vetëm sa një. Okej, nëse këtë Denis fokusohej pak Ermesin tek yllat dhe tek krau. Yjet. Ashtu, ka një gërm brenda. Ës Aja. Dhe aja është? Është për mami Albina. Një Albina. Është për ish partnerin Angela. Është për ish partnerin Aldo. Është për nusën e dajës Antigona. Është për deputetin shok... Republikës Anastas Angeli. Vazhdojmë. Është për një shok unë tim Albani që është në Greqi tani. Është për dajat e mi Agim, Alush, Agron. Prit, kë ka me atë tjetër? Ka më njëri, Angelën e thash, për të shof listën e telefonit që ka me a... Po, pra le temi që i ke pasur disa njerë... Pra Aleksandr Meksi, Aleksandr Mesiu, gjithë që a i fillon emi me atë, nuk e ke. Nusja dajës Antigona, e thash. Po, e rëndësishme që të pare, kryesore është për mamin, se gërma nuk bëhet dhe për nusën e dajës. Në fakt, për atë e bra, po unë ja bëja i qefin, i thosha gjithve. Kjo i do të gjithve, kjo i do të gjithve, kjo i do të gjithve. E, me këta tatuash kam fitu shte gjithve, i thosha e kam bë për ty, e kam bë për ty. Bravo, e pesë të gjithve. Ta i ti duhet të bësh një dë. Do të bëj, po? Po, a pra se kesh treguar, ti shkove bërë një kryq dhe nuk bërë një dë. Dhe nëse nuk flet më me mua për shembull në jetë, ishto një ollar aty dhe bëhet dollar. Ashtu. E, ua, maestro. Nuk e di, bjonde komplet. Publicitet e me se publicitet, kemi titin. Po, pse ja pritet? Po, vërtet lusi shumë keq. Zogu, është i vemi pas pak. Ti gëzon morë në këtë moment, o pisë. Tatuazhet tashmë ja sheh në çdo pjesë të trupit, pothuajse çdo kujt. Personazhe të njohur të ekranit si të muzikës, sportit apo aktorë të famshëm i kanë pjesë të tyre tatuazhet, por jo vetëm personazhet e njohur, por edhe ata që nuk kanë lidhje me ekranin kanë tatuazhe në trupin e tyre. E madje, shpesh herë shohim që mundohen të kopjojnë nga personazhe të ndryshëm të ekraneve. Të shumtë janë personat që kanë tatuazhe në pjesë të ndryshme të trupit të tyre, si në shpatullë, në këmbë, në dorë, në bark, e deri në pjesët më intime të trupit me një fjalë apo një fjali domethënëse, apo qoftë edhe me një shkronjë të vetme të dedikuar dikujt. Janë të shumtë ata që mendojnë se tatuazhet janë vepra arti, por disa prej tyre mendojnë se të bëri tatuazhe është e modës. Harrojmë një ndër gjërat më kryesore, rrezikun që ka bërja e këtyre tatuazheve për shëndetin e gjithë secilit, pasi
Në fillim, të gjithë e bëjmë një tatu, por në fund dhe mund të kërkojnë të ndryshojnë, apo dhe të fshin fare. Pasi, si çdo gjë që në fillim e ke qep dhe në fund nuk e do, ashtu mund të ndodhë dhe me një tatuazh, ku në fillim bën gjithçka mundesh për ta bërë e në fund mund të duash ta heqësh. Mirpo ndryshe nga veshjet apo sendet, tatuazhet kanë vështirësinë e vet për tu hequr. Janë të shumtë personat të cilët janë penduar për bërjen e një tatuazhi, për një arsye apo për një tjetër, dhe në fund mundohen ta mbulojnë apo akoma dhe më keq, kërkojnë ta fshin. Pa haruar këtu, dëmin që mund t'i shkaktohet lëkurës nga heqja e tatuazhit. Prandaj, duhet të menduar mirë gjithçka para bërjes së një tatuazhi, sepse më vonë edhe mund të pendohesh për atë veprim të nxituar. Po, Dejana, më pëlqen. Mos u uto. Urdhro? Po, po, përgjigja e pyetjes që bore ku isha në transmet. Se ti për qa po flet. Më pëlqen Zvicra, e thoja. Unë jam si ajo që dhe kërë e shqipa ti për balë, thëm ke iluzion. Po, pra se po më thoshte, para se të vushim transmetit, pëlqen Zvicra, po duke që se ka përbërje lojtar shqiptar. Për këta arsye je, mo? Për këta arsye je? Unë jam e Kolumbin. Nuk e di, luan Kolumbia. Po, Arabi Saudite. Ja, frut, ko. Unë jam with Kolumbia. Unë jam aty ku punohet, në Kolumbi. Publicitet. Jo, jo, jemi të artisti ditës. Okej. Dhe që kemë një herë të artisti ditës. By the way, unë jam e Spanjën, por edhe Kolumbia që ka punë shumë, të bardhë shumë, i urojë sukses, është në artisti ditës. Kjallë venirë, së Rihana. Dhe siklën gati me atë ftyrën epike të personajit. Shumë të fej... I'm very famous, ta, shumë famous. Jam shumë famous, është vetëm aji. The Bird. Dijo, e disi duhet ishte sigla kur fute i zogu? The Bird. Dhe darin ca zoj që bëndë si e qirë. Edhe ca këshu që... Ja. Duhet dinin takat e Hazizit. Po do tjetë ca e, pa jo është stil hardcore. Së shështë tjetë. Dhe mendojmë ca i gjerat bukra... për sezonin vjeshtë të timër. 2018. 2018. O për parët bëjmë palë pushime se kako. A marë. Masë e besi për. Ato pikët puf puf. Shkojmë prashë. Qa do ti të bëjmë të ashe? Levëm pra levëm. Shkojmë të sigla. Ku je maestro? Ha, më birë, birë. Si që ke ullë. Si e shqindrit këtë vënd. Jam ullur për kokrën e qefit, si që jeni ullur ju serbe. Ti ullje gjithmonë, birë. Pytja ime është shumë e qudishme në fakt, se nuk e kam kuptuar asje. Ume Dajan rrime kom të hapme, tiri me kom mëllme. Si me kom të hapme, rrime kom fut kom. Aure, hapja. Jo, Dajan asë rrime kom të hapme. Qësi im banë, im banë shumë. Kapi shalët? Nuk ja, me hapi kam. Ku i shef mylti, o qun, ku i ke sytë? Ja, i kështë këshu, o qun, ku i ke veshkat? Veshkën, i kam dy veshka. E, mund të ashesës njërë 20.000 euro, pa do ganësht. Jo, nuk e shetë, nuk ka krimë. Edhe me vjetë e shisë, se të kam dashu shumë nga fisit të qoj për shqipje. Pazari fundit 10 milion lek, po bëj ullje, me që është krizë. Ua, me 10 milion t'i shkatroni... A i për 10 milion, adoptonë në njënire, bë këthe në sklavë. Mire, 10 milion lek. Në fakt, lajmi më i fundit që ledzova zogu, ishte që një shqiptari i ka shitur fëmijën, foshnjën e saj, 70.000 euro një avokati. Duhet këndodhur jashtë, jashtë Shqipërinë. Qa sa shumë. Por ereja, nëna ereja ishte Shqipërinë. Ua, 100 milion lek, 70.000 euro, dhe. Ty s'të bënë gjë... 70.000 euro jita e një bebeje... Ty s'të bënë gjë vëgjestja, kupton? Ty të bënë gjë vetëm leku. Ua, 70.000 euro... Pra, ti mund fillosht të mbjellësh... Jo, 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 është duke menduar tani për të bërë një shpejt e shpejt mendoj njërën nga grupi gachëm dhe të shesi. Mos të duaj që po mendoj e këtë pliz. 70.000... Pa, e vërtet. Dhe gjo mua... Ua, 100 milion lek me shqit i be... Nuk e di sa shtregu këtu në vëndin tonë, sa janë qmime të Dajan. Këtu s'ka nevoj, se këtu e bëj njëzë qynë. O, zogu, unë e thash si lajmë të frikëshëm dhe të trishtueshëm. E di, edhe unë mërzita shumë qive zimra. Okej. Okej, mirë. Horoskopi që nga thotë më? Pa, do të shkëmë me një herë të këshenjat prapër të sajave. Shkoposi. Letë shofim, pra... Pra renditjen e të dashuruarve besoje e kape. Vjegjëresha ishte në fund, po si omjet e pash që dinë story kure kishe hedhë ti, qa jetë u thënë, unë ty tim dele para, ti e shëndet fjale vërtet, që përshkimi njëri. Dashi, falë ndikimit pozitiv të planetve,
këtë javë do të keni një lidhje më harmonike dhe të mbushur me bashkëpunim, thatë. Do të bëni plot projekte të përbashkëta me partnerin tuaj dhe do qëndroni më shumë kohë pranë njëri tjetrit. Beqar do ta ndjen shumë vetmin dhe kjo gjë do t'i shtyjë drejt një lidhje të re. Bravo. Situata financiare mund të përmirësohet vetëm nëse punojmë fort dhe do të përfitojmë gjëra të mira. Shëndeti mund të ketë disa shqetësime të vogla, por gjëra pa problem, thotë. Po nuk u nxituat, gjërat do t'ju ecin më së miri. Atmosfera në familje do të jetë e ngrohtë. Goxha kriza dashi. Po. Sa kaq kalojmë tek shenja. Po pra kriza ka, duket. Me lekët keq. Me dashurinë keq. Nuk është një shenjë shumë e favorizueshme pra gjatë kësaj jave. Kalojmë tek demi. Nëse doni që marrëdhënia juaj në çift të lulëzojë gjatë kësaj jave, duhet të jeni më të hapur se zakonisht. Vetëm kështu do ta ulni tensionin, do të merreni vesh me atë që keni në krah. Beqarët që janë në kërkim të një shpirti binjak, thot, më së fundi do të realizojnë një takim fantastik. Bravo. Ditën e nesër me pasa fuqish me demi, do me thonë. Shpenzimet do dini si t'i kryeni me kujdes dhe nuk kanë për t'u dalë as pak probleme, thot, gjendja shëndetësore do t'jetë goxha e mirë, do t'jeni të moderuar me ushqimin, do të ndiheni më të lehtë, në punë do t'jeni më kërkues ndaj vetes dhe nuk do ndaleni derisa të arrini më të mirën. Bravo. A, sa mirë pas ka dini. Është momenti i binjakëve në këto momente. Këtë javë do të bëni gjithkohës përpjekje për të përforcuar edhe më shumë marrëdhënien tuaj, thot, dhe do të krijoni një lidhje me baza të forta. Rutinën do e shmangni me çdo kusht. Beqarët do kenë njohje të njëpasnjëshme dhe do të gjenden përballë një dileme të vështirë. Shëndeti do të jetë dinamik, flini pak më shumë dhe hidratohuni sa duhet, thot, për të ndjerë perfekt. Pra do të pini ujë. Duhet pini ujë sa më shumë, është e vërtet. Unë që mendoja që çajrat ftohta, lëngjet shtrydhura bëjnë shumë shumë mirë, çokolata bën shumë mirë, më besoni. Ndërkohë me familjarët. Lëngu i karrotës. Për binjakët është, Unë për nxajrën e kuqe, Dajan, nuk do me thënë, ku shkone për lokale që porosis mix fruta, që do loj fruta, veç për nxajrët kuqë më sketë. Se? Jo, jo, Klaudios, që është binjakët, për shumë, i këshiloj lëngun e karotës të miksuar me lëng kastraveci. I gjys banana aty, në qik sheg, qik ananas. Ta si unë them që do ti, i qik banane, i qik sheg. Do të shkojmë tek gaforja pa humbur. Shko pa humbur ko, këtë javë, me hap dhe jo me vrap. Tamam, gaforja këtë javë do keni më shumë besim tek njëri tjetri. Po, të lutem pak volum zërin e bilbilin. Për të gjithë ato që janë me bilbje. Okej. Ndërko gjithçka që kemi dashur besi, gjithçka që kemi dashur do të na plotësohet këtë javë. Bravo. Beqarë do jenë simpatik. Ta di horoskopi dhe yje qa ëndra shka mund, një afusin vrabit. Një po tani të ragë gjojë. Ndërko, financa do t'jenë akoma më të qëndrueshme se më parë, kështu që të përgatitemi të bëjmë një investim afat gjatë dhe të suksesshëm. Shëndeti thot gjithashtu do t'jetë shumë mirë, në punë do t'jemi të vendosur këmbgulës dhe do t'arrim çdo gjë, thot, dhe çdo qëllim që ja kemi vënë vetes. Jeta familjare do t'jetë e kënaqshme. Ndërko, gaforja, deri tani është një nga shenjat më të favorizuara në këtë filim në gjatë gjithë kësa jave, gaforja do t'jetë vërtet. Birë, zokë si kruesht, ti s'kruet njeri. Jo, jeta pëm hëngri e djafta, pa ndaj se pufa. Po ti e krujt e për ta krujt, po. Po jo, kujtova, a kupton, kujtova si ishte majta. Bështyje, bështyje, bështyje. A do ja pështi i lek vogël. E di unë qa do të ndodhe ty sot, ty do të vi dikush. Dhe do thot ma jepi 5 vjeqe. Jo, mi kam qo, ka shumë në mbytën, kam të një gjesë e pepe. Ja, di unë e di, po një person në vetë që anti do vitë kërkoj një 5 vjeqe, dhe ti do t'ja japësh i 5 vjeqe me shpirt, që t'mushi makinën, celularin. Për zotin, jo s'kam qënë keq me lekët këto ko, ma shala, gjuna. Ma shala. Shushyro, zot, bërë qete. 5 vjeqe qinë që kam kref sa dush, për zot. Ke ti, kemi dhe ne. Jo, me gjuna. Këtë muaj që shonë, në fakt më ka hy vërtet, zotit i qërë. A shësi që duhet hy. Qanta s'kan gjerë kur pa lek, pa 50 euro në 100 mil lek. Shkojmë tek... Mashallah, më birë, mos marrë në sysht, lutën se kamam. Ke punu for. Tamam, tamam, mashallah, mashallah. Puno fë, zotit ma. E, po si, i ke kref pa punu farë, e? Për bravo, birë e dorë, kjo është ma e stra. Ndërko, Luani, Puqi, imi. Puqi, imi e ti, shenja që ka fiksim besi, këto dhe peshit i ka fiksim besi. Nuk peshit, kujorat, ku di unë? Ka mundësi, ka mundësi. Po, masë për ty, ku di unë? Unë dy shenja të vetëm. Mua, kujorat, më përqenjë. Zdu.
Luani, ka mundësi të jeni shumë posesiv këtë javë, thotë të dashuruar dhe mund të bëni disa gabime të pafalshme. Po nuk ndryshuat cilje dhe po nuk bët lëshime, do të keni goxha mos marveshe. Pra, hap një rrugë, vla. O, Luan, hape rrugën. Hape rrugën, biri. Ti thu Luanit burtal dhe stipe. Ndërko, beqarë do të kënë të vështirë të bëjnë për vete atë që e përqin, por nuk duhet të neglizhojnë një tjetër person që do të aftoj për të dalë, financa do të mbeten të knajshme nëse dim si ti mirë menagjojmë me përkuj desje, shëndeti her pas here nuk pra, do të jeti mirë. Pra presjen të mos e harrojmë asnjë, ishte thjesht një presje, Luani, Luani okay. Kalojmë tek Luani, stresi. Stresi dhe ankthi do të krijojnë probleme serioze, sidomos me kokën dhe me zemrën. Në punë duhet të jesh dy fishe matur këtë javë, sepse po filluan problemet, nuk keni për të mbaruar një projekt, thotë. Jetës familjare duhet t'i kushtoni më tepër kohë. O Claudia, të lutem, më shkujtu një këngë aq e bukur, që quhet Shiki Shiki Java. Bismillah Rahman Rahim. Eknon Moli, o Jurgen shkoj aty. Moli, për si e ka titullin kjo kënga? Shiki Java. Një gjë e tillë, të lutem gjej Jurgen tash. Po po tani. Shkojmë tek Virgjëresha tash. Që të bëjmë pauzën e 6 javëve të para. Nuk do të jeni shumë të qëndrueshëm në mendime të dashuruar. Kur kam qenë qëndrueshme unë ti jam këtë javë. Dëgjoj Dajan, her pas here ti do kesh dyshime për dashurin e partnerit, ti e shumë dyshisht, dyshus e shpirtis, beson kolla jeta. Jo, e kam në natyrë këta. Ta thot besi kur beson ja, dhe kur ti për qokë për te motra jote që ka lindë, që është shtuar, do me thënë. Do të them unë kur do vish, do dalun aty, ej, do dalun poshtë, të them ku do parkosh. I dua gjërat e paketuara, sepse jam dyshuese, se mos më bën një abra katabra si fiz, dhe lej burrin të marë ty pas taj. O, Erme, se di, e di kur dysho Dajana? Ka, për shumbull, kam plan që këtë muaj për shumbull t'i vin x lek, në kupton? Në moment që nuk i vin ai x leku, kjo dyshon direkt që ai x leku është bërë, por është prishur dhe këtu fillon dyshimi. E di pse obesi, e di çfarë dyshon ne? Dëgjoj se ka halli kështu për kështu, ja, për kështu për dalli çesha. Jo, unë dyshoj për çdo lloj gjëje. Obes, dëgjoj. Sidomos kur nuk i vjen shifra që do, atëherë thot. Obesi, jo, jo, jo. Si a di menin apo jo? Të betohem jo. Unë dit gjitha zgjova njeri ju. O besi, di gjo rushin tatë, e keqja jonë, di gjo zemën tatë. O lekiste. Ka pa pak ja. A me zi puna i me rëti. Besi, di gjo rushin tatë këtu, e keqja jonë. Rush po po i këti tatë e ma. Pa, pa, se e kam vena, këpëtë. O jeta i me, di gjo qik, e keqja jonë është që ne ham vetën sy se ne strim. Ham shumë ashu, do bëj atë, do bëj, dhe pra ndajnë nuk na bëjnë gjërat. Se ne tre, a kupton, do bëja. Jo, më dajmë për zotin nuk flas më. Ne kemi arkoj të flasim. Bjerë dorën, bjerë dorën tu. Ti ke pas shantën e 50 që i qinë. Ti tha kështu edhe për mikpritjen tuaj. Gjithashtu jemi bashkë. Zoku që ka si nga veriu. Nga je po pyet drejtuesja Dajana ktheu këtej nga je ti re. Sono io albanez. Çuçi di Dajana ti çe ke pik. Sa fmike. E gollvanos. Sa fmike. 5. Pendi. Sa kyçi ka maestro dit ka dita di pike pike. E pendi me. Ti çe ke maestro. Pendi. Sa shenjë horoskopi ti eti? Shenjën e te aty katër sondrakut gomarit, nëse një si fjalë. Sa muaj ke lind? Kam lindur në muajin Maggio, maj. Maj. Qash kjo peshqit? Ka lindur në muajin e tretë të botës. O binjak. Ky është maj, i thonë peshqit. O demo binjak, të vajtë sa maj. Apo demi. O demo binjak. Demo apo nuk pa brirë. O zogu, o zogu. Si, falenderit shumë, ti është mirë, mos u mërzit. Ti është mirë, zoti ju rujt, bismillah, Muhammed Resulullah. T'fala, thot dhe drejtusja Dajana, të ronë si avjetë, është të ronë si imë, ja, unë kësha zemrën, thot. Qika të jonë si puna jo të fix. Bje numrin, bje numrin. Dhe, kështu duhet jenë mëngjesit e gjithë kërceni sa më shumë. Ja, u këtë zogu sa harruj, op, op. Ai kapito. I love Gjezu. Qa jeti me musliman? Jezu si. I love Gjezu, je musliman. I ka pas gjitha. E shka pas dalim fejde. Aja është këzur për të gjithë, pa dalim. Pra nuk kështë i daluar kë... Bravo, bravo. Ja ti ishe i kam të gjithë një loj. Po, shumë mirë, bravo. Bravo, i zot ka përqit. Të lumë të pushka, thuj. Ty të lumë të pushka, halal të bofti, madhi zot. Ah, kam pa fishek.
E ka pa pishe. Ka pa pishe. A do kisha zemrën, s'ka pa pishe. S'ka pa pishe këta. Që ka binjakët e gjeta. Mos të më zi. S'ka pa e mi ka nërru pishe. Ja o kisha zemrën, mos të më zi. Bjenu, mri, bjenu. I kalon plan me Zogu, kalon, vazhdoj me shenjat e tjera. Ajde Zogu, shpet e shpet nga Vigjeresha e më brapa. Jo, jo, ma leto. Vigjeresha lecoj të vigjesh nga banjo. Ma leto Vigjeresha se shkojnë qik në banjo pak më vot. Pa, do të pësh qiqinë? Pa, e lam për të mbyur Vigjereshën të apërfundojmë qik. Në fakt, në planin financiar, thot ke për tja dalë goxha mirë, thot pan bashkësisht. Mose sa jo, Zogu, lecoj si qështë. Lecoj ta mam. Po mi e ta qyqa, pa përse ka përkohet. Ma se ndronë se i besoj. Në pun duhet të keni më te për besim tek vetja dhe duhet të tentoni të provoni në fusha të reja. Me nëj projekt tjetër do ishte mirë të tentosh në fakt me një orar tjetër. Në familje duhet bësh lëshime, goce, që të mos kesh probleme. Pra, mamim thot, liro, shtrëngo. Po, po, pa tjetër. Liro, shtrëngo. Okej, atërë do këthejmë pak me erë me si 5 minuta në basë publicitetit. Po, po, jo do këthejmë, do këthejmë se zbë. Sëpse do fusi publicitetit tani, edhe këthejmë dhe shenë dhe tjera. Jo, s'kishtë të mbyllë më të bukur për të kaluar në publicitet me këtë lirim dhe shtrëngim që ndodhë rëndom në mëngjese tona. Nuk e di, Shqipria është kjo, ato që patë. Zoti Bekov Shqiptar, ku do kuja, në i mërti Jezusi dhe amen, në shkëm në publicitet.